Shëtitorja Taulantja në Durrës pritet të zgjerohet sërish. Pas Sfinksit, bashkia e qytetit bregdetar ka menduar të ndërtoj një tjetër shesh pushimi. Bëhet fjalë për një hapësirë të konsiderueshme që ndodhet mes portit të ri të peshkimit dhe shëtitores Taulantja, territori kthyer prej disa kohësh në një vend grumbullim betjesh dhe papastërtish. Në përfundim të projektit, shëtitorja e famshme e Durrësit do të shtrihet nga porti i peshkimit deri në afërsitë të vendit të quajtur Bryli. Shëtitores Taulantja do t'i shtohet një tjetër hapësirë publike, bëhet fjalë për një hapësirë për rreth 5000 metra katror që është ndërmjet të portit të peshkimit dhe shëtitores Taulantja. Por qytetarët dursak shprehen skeptik për investimin. Sa janë thënë për Durrësin asgjë. Me këtë hapësirë publike që po shtohet këtu, si pas sa logjikës, duke se do bën pallate këtu dhe. Kam qenë ky brigadier i u bosh shëtitore, ozon gjysa me tavolina. Kalot në një grumë me gjithë fëmijë të vogël, s'ka ku kaloj. Në funksion të qytetarëve, asgjë s'ka këtu. Sfinksi është një nga hapësirat publike që qyteti i Durrësit ka fituar së fundmi, i cili përveç se shërben si shesh pushimi, është kthyer në një destinacion për qytetarët e pushuesit që frekuentojnë qytetin në periudha të ndryshme të vitit.